I nderuar kryesues i seancës konstituive, zoti Avni Dehari, E nderuara zëvendëskryesuese e seancës konstituive, zonja Fatma Thaçi, Të nderuar deputetë të Kuvendit të Republikës së Kosovës, Të nderuar ambasadorë dhe diplomatë të tjerë të akredituar në vendin tonë, Të nderuar gazetarë, Të dashur qytetarë, Zonja dhe zotërinj, Urime të gjithëve zgjedhja deputetë nga zgjedhjet parlamentare të parakohshme të 7 qershorit, të tretat përbrenda 16 muajve! Urime detyra e përfaqësuesve të popullit dhe ligjvënësit demokratik pas betimit, të cilin porsa e bëmë bashkërisht. Ju dëshiroj punë të mbarë dhe suksese në Legjislaturën XVI! Menjëherë pas certifikimit të rezultateve, ne filluam takimet për konstituimin e institucioneve. E falënderoj kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, zoti Bedri Hamzën për takimin. E falënderoj kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zoti Lumir Abdixhikun për takimet. Ato bisedime u pezulluan për shkak të zhvillimeve të brendshme në LDK. Rifillimi i bisedimeve u bë vetëm në këtë javë. Ne duam bisedime edhe me PDK-në edhe me AAK-në. Ju lutem për qetësi! Ndonëse refuzimi i tyre është i qartë. Zgjedhjet e 7 qershorit na u shkaktuan sepse në prill nuk u zgjodh presidenti. Ne duam të ecim përpara bashkërisht. Por, na duhet dakordimi sa më i gjerë për presidentin unifikues, ashtu siç e kërkon kushtetutshmëria për të cilën u betuam sot. Konstituimi i kësaj radhe nuk bën të jetë sërish drejt edhe një shpërndarjeje të Kuvendit dhe përsëri zgjedhjeve të parakohshme, të paarsyeshme, të panevojshme për qytetarët e të dëmshme për ekonominë. Andaj, i nderuar kryesues, zoti Avni Dehari, kërkojmë kohë shtesë që t'u japim shans bisedimeve politike për marrëveshje për president a presidente të re. Ju faleminderit!